Republikanët janë të parët antarët e koalicionit qeveritar që kanë reaguar pas largimit të lëvizjes socialiste për integrim. Gjatë aktivit të degës së Tiranës, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka deklaruar se ikja e LSI-s nuk përbën dramë, por duhet të shërbejë si një moment reflektimi për të djathtën që të fitojë betejën e 23 qershorit. Dalja e LSI-s nga koalicioni në gjykimin tim nuk përbën asnjë dramë, por duhet të jetë një moment reflektimi për të djathtën dhe besoj është një shans i ri për të djathtën për të fituar zgjedhjet, për gjykuar ndryshe, për ndërtuar një aleancë me shqiptarët. Jo vetëm thjesht numrave, për atë që kemi bërë mirë dhe për atë që duhet bëjmë më mirë, për të korrigjuar atë që nuk është bërë ashtu siç duhet. Pra duhet jetë një moment reflektimi i thellë, një partneriteti serioz e gjithë djathtës shqiptare. Sipas Mediut, e djatha ka të gjitha mundësitë për të fituar një mandat të tretë në 23 qershor.